Vendimet shpallëse në varen të 30. Kemi depozituar bashkë me ankimin provat tona, janë 6 fashikuj voluminos. Gjykata ka kërku kohë që të njihet me të gjitha provat. Ti çekoj gjitha një nga një. Pjesa e pasurive të zotit Vendim Ndroqi është e lishme, me burime të lishme. Kemi kërkuar shfuqizimin e vendimit të shkallës parë dhe heqjen e sekuestrave. I demonstruam gjitha provat edhe përpara trupit gjykus. Pjesa më e madhe e tyre janë të krijuara me financime nga bankat, nga aktiviteti tregtar, duke filluar dhe televizioni Ora News, është 100% i blerë me bank. Kemi depozituar si kontratën e kreditimit nga banka, ashtu edhe sujitin, para si që kanë kalu nga Raiffeisen, kanë kalu në logarinë e shitësës të televizionit. Është 100% pasuri e liqme dhe nuk ka si burim parash të dyshimta, pretendohet se është arrestuar në shkurt të 2015, që është dhe si për Barcelet. Vendimi i masës arrestës lëshuar në Milanën 2006, është fuqizuar në Gipi Torinës në 2010, dhe me një vendim që fuqizuar në 2010, si mund të arrestohet i person 2015, vetëm ata që kanë shkruar mund të dinë, me vendim që fuqizuar nuk matë as kush në Burg. Dhe Zotin Ndroqi në periudën në shkurt ka qenë mini, në mars ka qenë Moskë, korik ka qenë në Shëba. Nuk ka si arrestim kur Zotin Ndroqi, sepse nuk ka arrestuar shteti italian me një vendim të shfuqizuar në 2010, 5 vite më pas në 2015. Ne konsultuam fashikullin, nuk ka as një dokument nga Italia që të thot që Zotin Ndroqi ka qenë ndonjëherë i arrestuar, por ka vetëm një shkres të Interpol Tiranës që thot ka qenë i arrestuar në Itali, po jo Italia. Fashikulli i prokurorve është në italisht është dhe i përkthyer. Ka vetëm shkresën e Interpol Tiranës që pretendon se është arrestuar, kurse Ministeri i Interiorit italisht nuk thotë që është arrestuar ndonjëherë zoti Ylli Ndroqi. Pastaj nuk di ndonjëherë në Itali të jetë arrestuar një njeri me vendim shfuqizuar 5 vite më pas. Masa ka bëva ki kotën verit, po nga 91 e këte nuk di në këtë ndonë dhe. Zoti Ndroqi nuk i fshi e drejtësi, zoti Ndroqi nuk është i panderë, ta kuptojnë kush nuk e ka kuptu, po e tot në bas disa indiceve të justifikoj pasurit. Zoti Ndroqi është duke përballë me organet e drejtësisë, me prokurimin, me gjykatën, me nëpërmjet avokatëve të tij.